Në këtë sezon veror, pushuesit që kanë zgjedhur zonat bregdetare, por edhe qytetet historike, problem kryesor për turistët është mos pajisja me sinjalistik të rrugëve, si ato vertikale apo horizontale. Problematik është të themi mos kompletimi me sinjalistik. Vendosja e sinjalistikës nga autoriteti rrugor shqiptar dhe nga entet pronar të rrugëve e lehtëson trafikun. Eliminon dhe prezencën e punojës të policisë, një drejtues mjeti që e di ku do shkoj, ka sistemin horizontal, sistemin vertikal sinjalistikës të vendosur, është normalisht nuk e ka nevoj prezencën e punojës të policisë i cili mund t'i tregoj ku duhet shkuar. Në një intervjist për ABC News, drejtori policisë rrugore, Mita Tola, shpjegon se kaosin në trafik dhe radhët kilometrike kryon edhe nga mos përfundimi akseve kryesore në vënd. Ne vazhdojmë të vuajmë të themi një mos mbarim rrugësh në pjesën, mos mbarimin e aksit të Unazës, bypassit të Fierit, i cili angazhon shumë forca policore, pasi i gjithë jugu i Shqipërisë kanalizohet në atë zonë rrugore, por me ndihmën e medias, me njoftime, sidomos shtunë të diel, flas edhe për përdorues të rrugës që i drejtohen plazheve afër Tiranës, Gjiri Larzit, do mundohemi të gjejmë alternativa të tjera që ata që udhtojnë në drejtim të jugut, mos zgjedhin autostradën, por të zgjedhin kalimin nga tuneli, të zgjedhin rrugën e ndroqit, pavarësisht dëmtimit të saj, pavarësisht mos mbarimit të punimeve edhe në rrugën e Elbasanit. Si pas numrit 1 të policisë rrugore, në të gjitha akset, pranë zonave bregdetare do të angazhohen mbi 100 efektiv shtes, të cilët do të ndihmojnë në orientimin në pushuesve vendas e të huaj. Në të gjithë zonën bregdetare duke filluar nga Shkodra në drejtim të Sarandës, por pa haruar, themi edhe qytetet të tila si Berati, Gjirokastra, Korça apo Gradeci, ku sipas treguzve, fluksi turistëve ka qenë dhe vazhdon të rritet dhe vazhdon të jetë i pranishëm. Në rast që do të vëmë re që ka shkelje, do të zbatohen detyrat funksionale të policisë rrugore, çfarë parashikon kodi rrugor, gjithmonë me fokus sigurinë e të gjithë qytetarëve, drejtuesve të mjeteve dhe përdorësve të rrugës. Prej 15 qeshori deri më 15 shtator, policia rrugore ka hartuar planin e masave për mbarvajtjen e sezonit turistik.